kënaqësi dhe faleminderit. Në fakt, ju sapo keni përfunduar disa xhirime shumë të rëndësishme, kuptohet edhe nga qoftë veshja, qoftë merita. Këtu nuk kemi ndoshta në skenë jemi në një podcast, por të një këngë hit, që në fakt e keni sjellë në versionin e tretë këtë këngë, që kushdo e kupton për cilin këngë bëhet fjalë, doli goca në penxhere. Merita e ka sjellë në vitet 90, më pas para 15 vitesh në këngët e shekullit dhe tashmë në një version të ri, pak më modern. Kënga do mbetet hit, do dëgjohet në 3 versionet, ndoshta ky version akoma më shumë. Flasim pak si erdhi ideja për të realizuar këtë këngë në versionin më të ri dhe një bashkëpunim me një tjetër artist, që në fakt është humorit, por edhe pak a shumë dhe i këngës. Është vërtet Gazi, siç e thatë dhe ju. Kjo këngë është kënduar me breza, është brezi i tretë, po ta quajmë. Kënga doli goca në penxhere, e dëgjojnë të gjithë edhe sot. Dhe mua më vjen mirë sepse kjo këngë ka jetuar. Jo vetëm kjo nga repertori im, po ka shumë këngë që kanë jetuar dhe do të thotë që i gjithë populli e këndon. Dhe e sollëm me Beskallakun në këtë formë të re, për arsye sepse edhe brezi i ri ka dëshirë të kërcej, ose të vi ndryshe, të paktën për këtë lloj brezi. Dhe unë mendoj që bashkëpunimi me Beskallakun ka qenë vërtet një arritje, me produksionin me Bledin, Max Production, dhe do thosha që jam shumë mirënjohëse dhe falenderuese për sa po erdhëm dhe jemi akoma me atë atmosferën që xhiruam. Mund vi mirë që direkt mas xhirimit dhe tipit të realizojmë këtë intervistë për podcast. Vërtet, dua të falenderoj shumë Fridën që më ka kuruar dhe më ka zbukuruar. Që Frida, domethënë një meri tani si e 92-shit, 95-s. Vërtet, ajo më solli më bëri sa më të rinuar bashkë me gjithë motrën e saj Dianën, që vërtet kanë punuar për lukun tim dhe falenderoj pa mas, sepse gjithmonë është pjesë e imja dhe e këngës time dhe e projekteve që unë vazhdoj të ndjek. Laif, ishe edhe pjesë e klipit, pjesë edhe e aranxhimit, kuptohet domethënë për ta, sepse je muzikan me shumë përvojë, dhe natyrisht vërtet është një këngë hit, por kënga nga herë kur sillet në versione kuptohet ka atë atmosferën e vet, bukurinë e vet, e shijon publiku. Unë të pash sot se të ndoqja pak ndryshe edhe ti në një stil më modern. Jemi para Raifin ta shikojmë serioz shumë, por në klip sot ishe shumë modern, më përshtatet shumë edhe atmosferës që u krijuan nga valltarët apo edhe nga personazhet që ishin pjesë e klipit. Ashtu siç e tha Berita, 3 gjenerata, po unë mendoj që kjo këngë s'pari herë ka këndu me Rita, do kalojnë edhe ndoshta edhe 5-6 gjenerata tjera dhe do ngjelet histori ashtu siç kanë ngel shumë këngë të tjera të Beritës që i ka dhënë vullën. Dua të falenderoj edhe kompozitorin Edlir Begolli, i cili e aranzhoi këtë këngë dhe i ka dhënë një shije shumë moderne, duke përdorur edhe, si ta themi ata, zhanrin hip-hop, duke qenë prezent edhe valltarët, ashtu siç e patë edhe juve, kështu që ka qenë një punë e përbashkët të gjithëve dhe padyshim që suksesi është i arritur shumë gjithsesi. Duke i marrë të treja versionet, parin, të dytin dhe tretin, Merita, kush mendon që mund të jetë ose mund të bëhet më i pëlqyerit? Unë mendoj që kënga s'do humbasi kur, doli goca në penxhere, siç tha Raifi, do vazhdoj me dekada e shumë për breza të tjerë, po. Raifi e tha shumë bukur sepse çdo kohë ka patur lezetin e vet. Nëse ka ardhur si këngë doli goca në penxhere në atë kohë, ka tingëlluar shumë bukur sepse ka qenë për atë kohë, për atë brez. Erdhi përsëri në këngët e shekullit, përsëri u ringjall si këngë. Dhe nëse erdhi dhe tani siç e përmendi Edliri e solli, Begolli e solli shumë bukur që të dëgjohet në të mbar botën kjo këngë, kudo që janë shqiptarët, dhe shpresojmë sepse vërtet larmia edhe elementet që u futën brenda të valltarëve, të momentet e Raifit që vërtet edhe fizharmonika ishte ndryshe, kishte zgjedhur një fizharmonik ndryshe gratë, ishte tamam për një brez tjetër
dhe shpresoj që kjo vërtet të lejë mbresat e gjeneratat e reja. Për fizharmonikën do flasim pak, sepse kishte ndryshuar. Po, vetëm të është një gjatë shumë interesante këtu, që kjo këngë ka kalu ka herë për masat kombëtare, me thënë jashtë kufive të shqiptarëve ku do që jetojnë ata në Ballkan, Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Preshev, Malzi, Kalabri, sepse janë edhe DJ të njohur, të cilët e luajnë në diskot të ndryshme, do të thonë po këtë këngë, Doli Goca në Pengjere, edhe versionin e parë dhe të dytë, po as ma tepër edhe këtë versionin e tretë, do të thonë, që ka marrë masa botërore, do të thonë internacionale. Tani flasim pak për fizharmonikën. Ti kishe përzgjedhur në klip jo fizharmonikën e zakonshme tuajën, por një më të përshtatshme ndoshta për klipi më të vogël, ndryshe. Ishte një fizharmonik për fillestar që shkojnë në shkollë të muzikës, do të thonë për fëmijë, edhe kënga është shumë, nuk duhet ta them satirike, po shumë e dashur, shumë e qiltër, ashtu si që edhe vargjit, edhe desha të përshtatëm të dalë jashtë asaj natyrës serioze, ta themi, e t'jemi sa më të gëzuar, do thonë, sepse qëllimi ka qenë që edhe fizharmonika të tërheq ata fëmijë të cilët lozin me fizharmonik, me atë mallësi të fizharmonikës, sepse atu fillon mësimi i fizharmonikës, edhe mbi gjitha, unë besoj që jam i pari që i kumra me atë fizharmonik, asë lloj fizharmonike, këngës Doli Goca në Pengjere.